pretendohet se lanë pas 8 fëmijë. Publikohet fotografia e çiftit që vdiqën në aksidentin në Drenas. Një aksident i rënd ka ndodhur sot në magistralen Komoran Sarraliv, saktësisht në fshatin në Koc. Në këtë aksident kanë mbetur të vdekur një burrë dhe një grua. Sipas drenica.sot bëhet e ditur se çifti ishin nga fshati Resinovc i Drenasit. Raportohet se ata pas vetës kanë lënë 8 fëmijë. Aksidenti, policia e Kosovës ka njoftuar se kanë qenë të përfshira dy vetura dhe se dy persona kanë vdekur, kurse një tjetër ka mbetur i lënduar. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të rejat rreth showbizit.